Po, a është sot e lehtë në Kosovë që të dallohet një fake news pra në këto media? Po, kjo çështja e dallimit është një krizë që nuk e ka vetëm shoqëria në Kosovë dhe ka studime të ndryshme që kanë treguar në vende të ndryshme të botës se si shoqëritë po përballen me këtë krizën e dallimit në mes të informacionit të vërtetë dhe të pavërtetë. Me një kolegë timin këtu në Universitetin e Prishtinës kemi punuar një studim shkencor që në fokus ka COVID-19 dhe jemi marrë pikrisht me këtë tematikën e dallimit të informacionit të vërtet nga i pavërtet dhe një prej gjetjeve kryesore të studimit është që qytetarët nuk din të dallojnë këto sot, sepse në anketën që kemi realizuar kemi përdorë edhe tituj të keqinformimit apo dezinformimit dhe të tjera që kanë qenë të vërteta. Dhe rezultati ka qenë që këto të cilat në fakt kanë qenë të rreme janë besuar nga qytetarët për arsye të ndryshme për mënyra se si janë ndërtuar ato dhe ato se çfarë kanë pasur në përmbajtje. Prandaj unë besoj që ne si shoqëri në Kosovë jemi të rrezikuar nga dezinformimi për shkak se unë e shoh se është një terren i përshtatshëm duke marrë për bazë nivelin e ulët të edukimit medial në shoqëri, pra mungesa një gjykimi kritik ndaj çfarë do përmbajtje mediale të cilës ti i ekspozohesh në cilin do lloj të medias që ti mund ta përdorësh. Në anën tjetër kemi një shtrirje të madhe të internetit që është mbi 94%, është mbi mesataren e Bashkimit Evropian, është larg mbi atë se çka e shohim te rajoni dhe kjo prap e bën që informacioni të shpërndahet më shpejt dhe të jetë edhe gjeografikisht i shpërndarë pothuajse në tërë Kosovën, ndërkohë prapë kemi atë qytetarin i cili nuk e ka këtë sensin e verifikimit të çdo informacioni, i cili nuk e ka këtë gjykimin kritik. Dhe unë besoj që këto e bëjnë pastaj që qytetari i Kosovës të jetë më i cënueshëm dhe më i ndikueshëm nga propaganda që mund të çarkulloj. Një prej elementeve që mund vrejet është edhe ideja e luftës. Pra ka me vite që propaganda serboruse përmend luftën, fillimin e luftës, pastaj sidomos pas invazionit rus në Ukrainë u shtua, u intensifikua numri i dezinformatave që thoshin se do të ketë luftë në Kosovë dhe tjera, vitin e kaluar, tër vera ka kaluar me këtë tematik, dhe pastaj ti përfundon edhe me qytetarët e Kosovës të cilët e kanë të njëjtën bindje, pra në një farë forme, në mënyrë direkte apo indirekte edhe qytetarët po ndikohen nga ajo propaganda që po shpërndahet gjithandaj.